Në vijim të goditjeve operacionale të një pasnjëshme kundër kultivimit dhe trafikimit të lëndëve narkotike, Komisariati i Policisë në Durrës në bashkëpunim me strukturat vendore ka organizuar dhe finalizuar me sukses operacionin policor të koduar parandalimi, bazuar në informacionet e marra në rrugë operative, se në lagje me numër 15, një shtetas po pregatiste katin e tretë banesë së ti për ta përshtatur për kultivimin e bimve narkotike, me anë të ngrojes me lampa, shërbimet policore organizuan punën dhe ushtruan kontroll në këtë ambient. Nga kontrolli ushtruar në banesën e shtetasit me inicialet PL, punojësit e policisë qetën dhe sekuestruan në cilësinë e provës materiale 4800 farak të dyshuara si kanabis sativa, një sasi lënde narkotike, 23 lampa dhe 22 kondestator, si dhe pajisje të tjera që do të shërbenin për kultivimin e lëndës narkotike. Në përfundim të hetimeve, u bë arrestimi në flagrancë i shtetasit me inicialet PL, 47 vjeç, panues në Durrës. Materialet i kaluan prokurorisë së rrethit qyqësor në Durrës për veprën penale kultivim i bimve narkotike imbetur në tentativë.